Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Nga 1 nëntor, ngroja qendrore në Maqedoninë e Veriut do të kushtojë më shtrenjtë. Rreth 58.000 familje në Shkup do të paguajnë 4.51% më shumë për ngroje. Të prekur nga rritja, janë konsumatorët e lidhur me sistemin elektranave të Maqedonisë së Veriut, ndërsa të gjithë ata konsumatorë që furnizohen nga energjia termike e Kuranës dhe ngroja Shkup-Veri do të kenë fatura pak më të ulta se më parë. Të dhënat janë bërë publike nga Komisioni Rregullatori Energjetikës. Kreu i Komisionit Regulator të Energjetikës në Republikën e Maqedonisë së Veriut konfirmoi se vendi ende nuk është prekur nga taksa e gazit natyror të vendosur nga Bullgaria. Marko Bislimosi deklaroi se në tenderin e fundit çmimi është i zakonshëm dhe është në intervalin e çmimit të bursës më të madhe të gazit natyror në Europa të Hollandës, por nuk dihet nëse është përfshirë dhe taksa e re. Kreu i Komisionit Regulator të Energjetikës zotohet se në periudhën e ardhshme do të ndërmerren të gjitha masat, sepse Maqedonia në asnjë mënyrë nuk duhet të preket nga kjo taksë, e cila i referohet gazit rus. Një nga opsionet sipas Bislimoskit është që të rritet kapaciteti gazsjellësi dhe përmes tij të vijë gazi natyror nga vendet e tjera, siç është interkonjektori grek. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Qeveria e Kosovës parashikon një buxhet prej 3.3 miliardë euro për vitin 2024. Shefi i qeverisë në Prishtinë gjatë mbledhjes së Këshillit të Ministrëve paralajmëroi se të ardhurat parashikohet të jenë në nivelin e 2.7 miliardë eurove. Kurti listoi dhe masat e marra nga shumica e qeverisë në mbështetje të sipërmarrjeve dhe qytetarëve. Sipas rezultateve të këtyre masave, sipas kryeministrit të Kosovës, janë shtuar rreth 60.000 vende të reja të punës, ndërsa rritja ekonomike në vitin 2023 pritet të mbyllet në 4% në terma real. Siguria dhe mbrojtja pritet të jenë prioritetet e qeverisë Kosovës për vitin 2024. Ministri i Financave dhe Transfereve në Prishtinë, Hekuran Murati, deklaroi se për këtë vit buxheti do të jetë në nivelin e 370 milionë eurove. Sipas tij, rritja parashikohet të vijë edhe për shkak të shtimit të numrit të punonjësve të policisë dhe ushtarëve. Krahasaj, pritet të rritet edhe koeficienti i ligjit të pagave nga 105 euro në 110. Ai bëri të ditur se rritje në buxhet ka dhe në fushën e arsimit, po ashtu dhe në fushën e shëndetësisë për 25% krahasuar me vitin 2023. Qytetarët e Kosovës kanë në bankat e tyre rreth 5.89 miliardë euro. Në ditën ndërkombëtare të kursimeve, Banka Qendrore e Kosovës deklaroi se depozitat e klientëve në shtator 2023 kanë shënuar një rritje prej rreth 14.63 milionë euro krahasuar me muajin paraprak. Rreth 25% e kursimeve janë me afat. Ekonomitë familjare zën rreth 66.5% të totalit të depozitave. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.